Kërëministri e Kosovo, Salvin Kurti, ka qenë pjesë në një panel diskutimi në forumin ekonomik botrori cili pëmbajtë në Devos të Zvecrës. Kurti ka shpërir kënaci që ishte pjesë e këti paneli, të risa në fotografit e nga i, është vërejtur edhe prania presidentit të Sërbis. Kurti t'i thasë në këtë panelu folë për dialogu në diplomacisë e Balkanit përëndimor, bashkë me presidentën e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen dhe lider të tjirë të rajonit. Siguria geopolitike rajonit ton është thelpsore për sigurin evropiane, pra ndaj tema është e një rëndësie të madhe ka shkruar kërëministri Kurti. Ndryshe kërëministri gjatë forumit ekonomik botron në Davos, ka pasur të akimit të ndara me personalitetit të ndryshme botrore. Të martën a i ka takuar ndimë sekretarin Amerikan të shtetit për Evropën dhe Eurazin, James Abrian, me të cilin ka diskutuar për aktualitetin në vend dhe në rajon. Në fillim të punimeve në Davos, Kurti ka theksuar se prioritetit takimeve bilaterale do të jetë siguria e Kosovës dhe mos shkelja marveshjeve nga ana e Serbisë.